Gjykata speciale do të jetë vetëm për formë dhe nuk do të sjellë asgjë të veçantë, vlerëson juristi serb Strahinja Milković, një herët edhe profesor në Universitetin e Mitrovicës në veri të vendit. Si pas ti, ligji për themelimin e gjykatës speciale, flet mjaftueshëm se do të ekzistojë vetëm si formë dhe asgjë e rëndësishme në këtë gjykatë nuk do të ndodhë, për fat të keq, si shprehet ai. Kjo gjykatë, juristi Milković, thot se do të spastroj elitën politike. Friksom që për pos procedurës nga pjestar të UQK-s, dyshoj dhe friksom se do të filloj edhe procesin dhe pjestarve sërb që kanë qenë në forcat e regullta ushtarako policor. Mendoj se në fund me gjitha do të ketë një revanshizm dhe në fund do të shkoj në drejtim të një relativizimi. Edhe si pas analistit Shkëlzen Gashi, qytetarët shpresojnë tek specialia për pastrimin e elitës politike të korruptuar si që ka quajtur ai, duke e parë të domosdoshëm praninë e gjykatësve, prokurorve, avokatëve, policëve, gardianëve e mjekëve ndërkombëtar. Sipas Gashit, specialia merret vetëm me krimet e njerëz palë dhe për çem procesi besueshëm, do të duaj të merrej edhe me krimet e kryera nga serbët që jetojnë në territorin e Kosovës. Çka do të ndodh me ta, për shembull me personat që dyshohen, rasti konkret këtu është rasti Ivanovićit në veri të Kosovës ose edhe në enklavat serbe. Kush do të merret me ta? Dhe mendoj që kjo është e ndihshme dhe mendoj që edhe me këta është dashur me u marr gjykata speciale dhe me u marr prokurorë, gjykatës ndërkombëtar. Këto komente u bën në qendrën mediale në Çaglavicë nën temën sundimi i ligjit në Kosovë, për të cilën u tha se që nga futja e trupave të NATO-s në Kosovë nuk ka patur sundim të ligjit. Panelistët mjaft të rëndësishëm e panë edhe ndryrimin e elitave politike aktuale, dhe sipas tyre, një prej shembujve që tregon se ekziston probleme me sundimin e ligjit në Kosovë janë krimet e luftës.